Je min në pjesën e 5 të serisë së videove që trajtojnë ekuacionin e vijës në plan. Atëherë, vazhdojmë me një ushtrim. Të shkruhet ekuacioni i vijës ku gjenden pikat P me koordinata x dhe y, largësia e cilave nga boshti i y-eve është 4 herë më e madhe se largësia nga boshti i x-eve. Dhe kemi paraqitur në një sistem koordinativ pozicionimin e pikës P në mënyrë të tillë që të plotësohen të dhënat e ushtrimit. Pra, largësia e pikës nga boshti i x-eve, siç duket nga figura, është 1 njësi, dhe largësia e kësaj pike nga boshti i y-eve është 4 njësi. Kështu, do të thoshim që largësia e kësaj pike nga boshti i y-eve është 4 herë më e madhe se largësia e saj nga boshti i x-eve. Për pikën P mund ta gjejmë dhe në kuadrantin e tretë që të plotësojë të dhënat e ushtrimit, apo në kuadrantin e dytë ose në kuadrantin e katërt. Për zgjidhjen e këtij ushtrimi nuk do merremi më me pozicionin gjeometrik të pikës P, por do të shikojmë kuptimin algebrik që kanë koordinatat e kësaj pike në lidhje me të dhënat e ushtrimit tonë. Atëherë fillimisht po bëjmë një përcaktim të projeksionit të pikës P në boshtin e x-eve, që është pika A me koordinata x dhe 0, pra x-in e ka të njëjtë me koordinatën e parë të pikës P. Gjithashtu kemi dhe projeksionin e pikës P në boshtin e y-eve, që është një pikë B, koordinatat e cilës janë 0 dhe y, pra koordinata e dytë e pikës B është e njëjtë me koordinatën e dytë të pikës P. Qofse do bashkonin pikën P me këto projekcione, do na formoheshin dy segmente, PA dhe PB, që segmenti PA përfaqëson me gjatësinë e tij largësinë e pikës P nga boshti i x-eve, ndërsa segmenti PB përfaqëson largësinë e pikës P nga boshti i y-eve. Duke ju përshtatur të dhënave të ushtrimit, do shkruajmë barazimin 4 që shumëzon PA baraz me PB. Gjithashtu, kemi vendosur formulat që na japin gjatësinë e PA-s dhe gjatësinë e PB-s. Atëre, po lemë pak hapësirë për zhvillimin e barazimeve algebrike. Kemi ngritur në katror të dy anët e këtij barazimi për të marrë një barazim të ri të vërtet, pra 16 shumëzon PA në katror baraz me PB në katror. Mëtej, do zvendësojmë gjatësinë e PA-s me atë çfarë na jepet nga anët djathtë e këtij barazimi, pra me shprehjen lidhet me këtë rrenjë katrore, po kështu do të bëjmë zvendësimin e PB-s me këtë rrenjë katrore. Marrim këtë barazim nga këto zvendësime dhe duke patur parasysh që fuqia në rastin ton ngritja në katror eliminon rrenjën katrore, kjo ndodh si në anën e majtë dhe në anën e djathtë të barazimit, atëherë për se cilin rast do të mbetet shpreha që është selektuar me vijën e kuqe. Do të jetë konkretisht kjo situatë. Ne po krijojmë pak hapësirë për të zhvilluar këtë barazim. Atëherë, kemi vendosur dhe figurën që e kishim pak më përpara. Dhe më tej do të bëjmë zvendësimin e të gjithë këtyre kufizave që ndodhen në këtë barazim për të marrë një barazim të ri. Pikërisht të barazim dhe po tregojmë me radhë se çfarë zvendësime kemi kryer. Pra kemi zvendësuar x-in e A-s pikërisht me koordinatën e parë të pikës A që është e njëjtë me atë të pikës P. Kemi zvendësuar gjithashtu koordinatën x-in e 5 me koordinatën e parë të pikës P që na jepet të dhënat e ushtrimit. Kemi dy vende x-in e 5, y-in e A-s me 0, y-in e 5 me y-in që i takon koordinatave të pikës P, x-in e b-s me 0 dhe y-in e b-s pikërisht me koordinatën e 2 të pikës B që është e njëjtë me atë të pikës P. Kryejmë veprimet për të marrë barazimin 16 y-in katror baraz me x në katror dhe duke kaluar x-in katror në anën e majtë kemi 16 y në katror minus x katror baras me 0. Për ta zhvilluar në te, e shprejen 4 y minus x, që shumëzon 4 y plus x baras me 0. Pra kemi diferencën e 2 katrorve që në lejon të kryojmë zbatimin e kësaj formule. Parazimin fundit në nëzirë dhe tek fakti që
ose kjo shprehje 4y minus x deli barabart me 0, ose shpreha tjetër e këtij prodhimi 4y plus x deli barabart me 0. Secila prej këtyre zgjidhjeve, pra prej këtyre ekuacioneve, prezanton në sistemin koordinativ nga një drejtës. Drejtës kjo që do të përmbajë pikat P që plotësojnë kushtet e ushtrimit tonë, pra që largësinë nga boshti i y-eve kanë 4 herë më të madhe se largësinë nga boshti i x-eve. Atëherë për ekuacionin e parë, mund të thoshim se do ndërtonim këtë drejtës në planin koordinativ, i përmban këto pika P sipas të dhënave të ushtrimit. Pra, kjo është një prej zgjidhjeve të ushtrimit tonë, ky ekuacion më sakt. Gjithashtu dhe ekuacioni tjetër përfaqëson në planin koordinativ një drejtës e cila ka ekuacionin 4y plus x baras me 0 dhe në këtë mënyrë kemi të treguar dhe grupin tjetër të pikave P me koordinata x dhe y që shërbejnë si zgjidhje të ushtrimit tonë.